Po, po. E para është që majoranca do ta mbështesë ashtu siç ka ardhur propozimi nga qeveria. Dhe do ta votoj në të gjitha komisionet, edhe në seancë plenare. Natyrshëm duke i kërkuar përfaqësuesit qeverisë që një pjesë të mirë diskutimeve që u bën këtu të mbahen në vëmendje dhe duke kërkuar që me njerë pas miratimit ligjit, të gjitha institucionet të adresojnë në mënyrë të menjëhershme edhe në pjesën tjetër. U krijua një keqkuptim, mendoj këtu, që ka të bëj me rolin e AMA-s. AMA nuk regulon në kuptimin e drejt për drejt. AMA miraton regulore të cilat platformat mbi të cilat platforma vetë rregullohen. Kisha menduar që përfaqësuesi dhomës amerikane tregtisë do kishin ardhur këtu si përfaqësues të platformave të mëdha që kanë nevojë të vetë rregullohen. Flas këtu për Meta-n që zotron Facebook-un dhe Instagramin, flas këtu për Twitter-in, për Netflix-in, për YouTube-in, për gjithçka tjetër që, por megjithatë, ajo që Shqipëria duhet bëj, është pikërisht një përgjigje që e dha përfaqësuesi AMA-s tani në fund, është që ne të ndjekim modelet regulatore të regulatorëve europian. Dhe këtu shqetësimi dhe diskutimi më i gjatë që duhet merrte kohë sot në Komisionin për çështjet europiane janë në fakt disa vendime të regulatorëve europian edhe të këtij viti. Kujtojmë këtu që në fillim të këtij viti kompania Meta, pra zotrusi i Facebook-ut dhe Instagramit, është gjobitur për çështje që edhe ne në Shqipëri mendoj që kemi deficienca ose ky problem ekziston. Është çështja e mbrojtjes së dhënave personale. Dhe në këtë aspekt do t'i kërkoja përfaqësuesit qeverisë, por mos harroni asnjëherë se AMA është në varësi tonë direkte të kuvendit Shqipërisë. Dhe në këtë këndvështrim duhet që edhe ne të forcojmë gjithë barrierat dhe digat në mënyrë që të mbrohen këto dhëna personale që shfrytëzohen nga këto platforma, përfshirë këtu dhe punën e mirë që duhet a themi po bëhet me këtë ndërhyrje të sot me ligjore. E vërteta është që të gjithë pjesa më e madhe këtu jemi prindër dhe ajo e dhëna që mes moshës 8-18 vjeç çdo fëmijë harxhon 9 orë të paktën në këto platforma duhet e para të na alarmojë dhe e dyta është na ndërgjegjësoj për nevojën e rregullimit dhe forcimit të çdo lloj barriere apo dige në mënyrë që videot pa lejuara të arrijnë në syt dhe në audiencën e kësaj moshe. Dhe ndërkohë që duke e vijuar atë që nisa për një nivel më të mirë rregullimi për sa i përket të dhënave personale, unë bëj pjesë në ata në politikëbërës europian që mendoj që TikTok-u është një rrezik për sigurinë në hapësirën tonë euroatlantike. I bashkohem çdo kongresmeni apo senatori amerikan dhe por dhe vendimit fundit të Bashkimit Evropian për të ndaluar përdorimin e këtij aplikacioni në pajisjet zyrtare, në të treja nivelet, në Këshill, në Komision dhe në Parlament Evropian. Mendoj që edhe Shqipëria duhet ta hedhë këtë hap të njëhësimit të qasjes së saj të paktën në pajisjet e përdorimit zyrtar, sikurse ka bërë dhe Bashkimi Evropian. Dhe ju e dini fare mirë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shkuar një hap përtej në këtë qasje, me dyshimet se pas aplikacionit TikTok, fshihet Partia Komuniste Kineze dhe se të dhënat personale që qarkullojnë përmes këtij aplikacioni janë sot një rrezik të eminent. Prandaj është me shumë rëndësi dhe këtu pastaj ka nevojë edhe për një qasje bipartizane edhe në kuvendin e Shqipërisë. Pra ka nevojë për një qasje të përbashkët. Në fund të fundit nuk duhet harroni asnjëherë
Koha e luftrave me raketa, me tanke, natyrshëm jetojmë në një prej tyre në një moment, por sot jetojmë në një rrezik të madh të përballjes kibernetike dhe Shqipëria është rasti konkret sot në botë ku të dhënat e saj u vun në rrezik nga një sulm kibernetik i sponsorizuar nga Republika Islamike e Iranit. Prandaj do i kërkoja zonjës zëvendësministre që do na duhet një kohë të dytë. Këto propozime do të kalojnë, por do na duhet një kohë dytë sa më shpejt që të bëjmë një diskutim shumë të thellë dhe për një reform shumë të efikase për sa i përket qasjes me të ndaj të dhënave personale. Shembuj që solla këtu nga Bashkimi Evropian është shembuj që Shqipëria duhet i parafrojë në mënyrë të njëjshme. E fundit që kam, meqense është do të thoja një ndërmbledhje e para që ndodh në kuvendin e Shqipërisë për çështje që lidhen me mediat në Shqipëri. Unë nuk jam dakord me konstatimet që bëri kryetaria e komisionit në fillim, megjithatë natyrshëm secili prej nesh i përket kahve të ndryshme të politikës. U mendoj që sot vlerësimi për lirinë e medjave mund të bëhet më i thjesht kohën mediatike që marrin palët. Dhe e vërteta është që Shqipëria mund të jetë ndër vendet e rralla në hapësirën e Ballkanit Perëndimor dhe jo vetëm, ku në fakt kohë mediatike më shumë se opozita nuk merr majoranca dhe kjo është një gjë e mirë. E shoh si një vlerë pozitive të lirisë medjave në Shqipëri. Por natyrshëm diçka duhet ta themi të gjithë, edhe Komisioni i Çështjeve Evropiane, i cili është komisioni me përgjegjësi konkrete në le themi në politikën e parafrimit legislacionit, apo dhe me qasjet tjera që lidhen me aspiratën historike të antarësimit Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Besoj që shpreh vlerësimin e të gjithë kolegëve antar këtu, duke dënuar edhe njëherë aktin terrorist të sulmit me armë kundër televizionit kombëtar Top Channel, dhe duke rikërkuar dhe njëherë, si secili prej jush e ka bërë, policisë shtetit, prokurisë dhe gjitha institucionet lisbatuese të bëjnë gjitha përpjekjet për identifikimin të autorëve, të porositësve dhe gjithkujt tjetër të përfshirë në këtë akt të rënd, i cili është një përgjegjësi e çdo organi lisbatues që të hetohet në mënyrë të fortë dhe ajo që duhet në fund një ndërshkim model si asnjëherë tjetër kundër atyre që do ndjenden fajtor për këtë sulm në mënyrë që një akt i tillë të mos ndodhi. Nuk kam pasur asnjë dyshim nga dita e parë deri sot që është një akt terrorist. Faleminderit. Zoti Balla, të falenderoj shumë që na ule në fakt ne me hallet tona lokale na çove në një nivel ndërkombëtar.